Situata e fundit në shtëpinë e Big Brother Kosova ka hapur një debat të madh mes publikut dhe ka nxjerrë në palë disa probleme serioze në mënyrën se si po ndërtohen konfliktet dhe si po trajtohen banorët, veçanërisht vajzat. Akuzat e Labit, Ludos dhe Tonit ndaj Labinotit për situatën me Elionën janë kthyer në një temë të nxehtë, por edhe tepër shqetësuese për mesazhin që po përcillet. Eliona është një vajzë e re, e ndrojtur dhe shpesh e rezervuar. Ajo nuk është një banore që kërkon konflikt apo vëmendje përmes debatit të zhurmshëm. Pikërisht për këtë arsye, mënyra se si emri i saj po përdoret në këtë përplasje është e padrejtë. Ta etiketosh si vajzë e re për të justifikuar akuza, për ta mbrojtur në duke, por në realitet për ta futur në qendër të tensioneve, është hipokrizi e pastër. Labi, Ludo dhe Toni kanë zgjedhur një rrugë të gabuar. Në vend që të merren me lojën e tyre, me strategjitë personale dhe me dhënien e përmbajtjes për publikun, ata kanë zgjedhur të sulmojnë Labinotin duke e lidhur atë drejt për drejt me Elionën. Akuzat se ai I shkon nga pas, se kërkon debat me të dhe se do ta nxjerrë nga vetja janë fjalë të rënda, të cilat nuk mund të hidhen pa përgjegjësi, por kjo situatë nuk është bardhë e zi. Edhe Labinoti mban përgjegjësinë e tij. Sjellja e tij ndaj Elionës. Sidomos insistimi për debat dhe afrimi I vazhdueshëm, nuk është as pak I nevojshëm dhe nuk I shërben as lojës së tij, as qetësisë së shtëpisë. Kur një banore nuk tregon interes për përplasje apo diskutime të vazhdueshme, këmbëngulja për ta përfshirë në to mund të perceptohet si presion. Këtu lind problemi kryesor. Eliona po përdoret si mjet loje. Nga njëra anë, disa banore përdorin emrin e saj për të sulmuar Labinotin dhe për të krijuar moral artificial. Nga ana tjetër, Labinoti duket sikur kërkon reagim prej saj për të krijuar narrativ dhe për të mbetur relevant në lojë. Në të dy rastet, humbësja e vetme është Eliona, është e turpshme që në vitin e sotëm. Në një format kaq të ndjekur, një vajzë të vihet në pozitë të tillë. Big Brother nuk duhet të jetë një ambient ku ndjeshmëria shfrytëzohet dhe ku presioni psikologjik normalizohet. Loja mund të jetë e fortë, por duhet të ketë kufi etik. Publiku nuk është I verbër. Shikuesit e kuptojnë kur një debat është real dhe kur është I sajuar. Ata e dallojnë kur një banor kërkon vërtet sqarim dhe kur thjesht kërkon ta nxjerrë tjetrin nga vetja për minuta televizive. Dhe në këtë rast, shumë njerëz e kanë ndjerë se situata po shkon shumë larg. Nëse Labi, Ludo dhe Toni kanë problem me Labinotin, le ta kenë me të. Le të përballen për lojë. Strategji, fjalë apo qëndrime. Por përfshirja e Elionës në këtë mes është e gabuar dhe e padrejtë. Ajo nuk është as armë, as justifikim, as mburojë morale, po ashtu, Labinoti duhet të tregojë maturi. Nëse një banore nuk dëshiron debat, distanca është forma më e mirë e respektit. Loja nuk fitohet duke e shtyrë dik drejt reagimit, por duke ndërtuar qëndrime të forta dhe të qarta. Në fund të ditës, kjo situatë është një pasqyrë e qartë e asaj që po ndodh në shtëpi, mungesë përmbajtjeje reale, përpjekje për të krijuar drama artificiale dhe përdorim I gabuar I emocioneve të tjerëve. Dhe kjo nuk është ajo që publiku pret nga Big Brother Kosova. Është koha që banorët të kuptojnë se respekti nuk është dobësi dhe se loja e vërtet nuk ndërtohet mbi presion dhe turp, por mbi karakter, qëndrueshmëri dhe inteligjencë sociale. Eliona meriton të jetë banore, jo objekt debati. Dhe çdo banor që e harron këtë, humbet pikë jo vetëm në lojë, por edhe përballë publikut.